Janë mbyllur spitalet Covid rajonal. Ky është lajmi sot, ishte ministrja. Tani juve me sa kemi folur ju keni dalë në punë, pra do vetëm jo vetëm në fakultet, por edhe në spital apo jo. Okej. Okay. Ju bëj një pyetje shumë të shkurtër personale. Shumë të shkurtër. Domethënë këtë personalet nuk pranojnë. Voyeurizmin e njerëzve e kanë vuajtur dhe unë në fillim, po vetëm një pyetje shumë të shkurtër dhe do ta mbyll me kaq. Si ndodh që një mjek infeksionist, i cili është dhe themi përgjurës si më i mirë i të tjerëve, jo më i vetës ti, të mund të sëmuret në një nivel të caktuar, të rënd, dhe themi. Sepse ka të bëjmë me stresin, ka të bëjmë me, dhe më thënë, faktori stresit që ju e thonit, faktori i ekspozimit të gjatë për një kohë gjatë në virusit, më çfarë ndodh? Apo është edhe metabolizmi mënyrës? Ndodh ajo e zakonshme, kështu që thjesht përbën në vetvete skup, duke qenë që je mjek, je infeksionist dhe je në qendër të vëmendjes. Po sepse njerëzit thanë, domethënë, unë i pari, si ndodhi që Arjan Harxhi, që ngriti në këmbë nënën e tij 80 vjeçare, domethënë nuk arriti dot të por domethënë ajo nuk është puna e arritur, ajo. Edhe që më kuptoni, nuk kam rastin Arjan Harxhit në krajnësin konkret. Dua të kuptoj domethënë komportimin e virusit në a ka të bëjë me, ku diun, me pse të disa është më i ashpër dhe disa është më pak i ashpër? Kjo është një pyetje $1 milion. Ne nuk flitet te një individ, flitet në nivel popullatash. Dhe ne të paktën e kemi qartë që në nivel popullatash shifrat dihet që kjo smundje në një përqindje të caktuar jep një formë të rëndë, severe, dhe në një përqindje të caktuar kjo mund të jetë edhe me ecuri jo të mirë. Kështu që varet se ku bie. Okej. Okay. Atëre, me që kemi mbylljen e spitaleve, ju pyeta me këtë duke pasur parasysh pyetjen pasardhëse. Si komportohet nga ana infektive virusi? Është më në këto momente që flasim, që kemi rënje të incidencës, siç tha zonja Bino, që kemi mbylljen e spitaleve, kemi më pak të shtruar në spitale, rënje numri. Ata që janë në spitale sot, janë në gjendje siç kanë qenë dhe më përpara, apo edhe tek ata reflektohet një lloj rënje e virulencës së virusit? S'ka asnjë rënje të virulencës së virusit. Në aspektin gjithë ndryshime janë në aspektin epidemiologjik. Po jo në aspektin klinik. Në aspektin klinik, patjetër që ne gjithmonë i frikemi këtyre që quhen mundësisë së varianteve të reja të virusit që mund të kenë tipare të reja në drejtim të transmetueshmërisë, po edhe në drejtim formave klinike. Nuk ka ndonjë ndryshim. Përsa i përket tipareve... Pra klinika vazhdon. Klinika vazhdon. Okay.